letra dytë e apostullit Pjetër. Në kapitullit 3. Shumë të dashurit, kjo është e dyta letër që po ju shkruaj, në të cilat po mbaj zgjuar mendjen tuaj, të kthjellët duke ju drejtuar kujtesës tuaj. Që të mbani mend fjalët që u thash më parë nga profetët e shenjtë dhe nga udhërimi i vetë Zotit dhe shpëtimtarit të transmetuar nga ne apostujt. Së pari do të dini këtë, se në ditët e fundit do të vinje disa përqeshës të cilat do të ecin sipas dëshirave të veta. Dhe do të thonë, ku është premtimi i ardhjes së tij? Sepse që kur e atrit fjalët e të gjitha fjetën, të gjitha gjërat mbeten në po atë gjendje si në fillim të krijimit. Sepse ata me dashje harruan se nëpërmjet fjalës së Perëndis, qiejt vinin në ekzistencë shumë kohë më parë, dhe se toka doli nga uji dhe u sahojua nëpërmjet ujit, për shkak të cilit bota e atëhershme u mbulua nga uji dhe humbi. Ndërsa qiejt dhe dheut i sotshëm janë të ruajtur nga e njëjta fjalë për zjarrin, të rezervuar për ditët të gjyqit dhe të humbjes së njerëzve të pabesë. Por shumë të dashur, mos harroni këtë gjë, se për Zotin një ditë është si 1000 vjet, dhe 1000 vjet si një ditë. Zotin nuk vonon plotësimin e premtimit të tij, siç disa besojnë që ai bën, por është i durueshëm ndaj nesh, sepse nuk do që ndërkush të humbas, por të gjithë të vinë në pendim. Dhe dita e Zotit do të vinë si një vjedhës natën, atë ditë që do të shkojnë në krism, elementët do të shkrihen nga të nxehtit dhe veprat dhe toka që janë në te do të digjen krejt. Përderisa të gjitha këto duhet të shkatërrohen, si të mos duhet të keni një sjellje të shenjtë dhe të përëndishme, duke pritur dhe shpejtuar ardhin e ditës së Perëndis, për shkak të së cilës qiejt marrin flak dhe do të treten dhe elementët e konsumuara nga nxehtësia do të shkrihen. E përsërisim përsëri, përderisa të gjitha këto gjëra duhet të shkatërrohen, si të mos duhet të keni një sjellje të shenjtë dhe të perëndishme, duke pritur dhe shpejtuar ardhjen e ditës së Perëndis, për shkak të së cilit qiejt marrin flak, do të treten dhe elementet të konsumuara nga nxehtësia do të shkrihen. Por ne sipas premtimit të tij presim qiejt të ri dhe tokë të re në të cilët banon drejtësia. Prandaj shumë të dashur, duke pritur këto gjëra, përpiquni të jeni përpara të papërlyer dhe të paqortueshëm në paqe, dhe keni parasysh se durimi i Zotit ton është në shërbim të shpëtimit, sikur se ju ka shkruar edhe vëllai ynë i dashur Paul sipas detyrisë që ju dha, ashtu që ai në të gjitha letrat e tij ku flet për këto gjëra, në to ka disa gjëra të vështira për të kuptuar, të cilat të paditurit dhe të paqërtueshmit i shtrembërojnë, sikur se bëjnë me shkrimet e vjetra për përhumbjen e tyre. Ju pra shumë të dashur, duke i ditur këto gjëra, ruajuni se mos i lëvizhtoheni në qendresën tuaj të tërhequr nga gabimi i të pabesëve, por rrituni në hirin dhe në njohjen e Zotit dhe të shpëtimtarit tonë Jezus Krisht. Atij i qoftë lavdia tani dhe në përjetësi. Amen. Kjo është e vërtet, o vëllezër. Kjo është e vërteta. Kjo është fjala e Perëndis. Gjithçka shkatërrohet. Gjithçka prishet. Të prishmet do të bijen. Të paprishmet do të mbeten. Dhe pyetja është, ti çfarë je? Ti e nga të prishmet, apo nga të paprishmet? Në qëftë të sjemi të prishmet, atëherë dhe të bijem, dhe të diqemi dhe të cëptohemi. Dhe nuk nga thotë Zoti këte që të nga bëje presion, apo që të nga trembë, por paralajmëron. Paralajmëron, sepse të shëndërohet plani Perëndis, nuk shëndëron. Mund të duroje Zoti, duke vënuar që të mos bëhen këta, që të mos vije fundi, por ka edhe kufi durimi i Perëndis. Pra te, fjala e Perëndis na kërkon, dhe fryma e shenjtë na kërkon, dhe njëri nga tjetri kërkojmë që nga që të gjitha këta janë të prishme,
si të mos duhet të keni një sjellje të shenjtë dhe të prendishme, duke pritur dhe shpejtuar ardhen e ditës së Perëndis. Kjo është kisha e Krishtit, të cilën, ashtu si që tha Krishti, atë kish do të ndërtoje, dhe ne duam të jemi brenda kësaj kishe. Amen, vëlezër, brenda në këtë kish duam që të jemi. Nuk duam që të jemi në ndonjë sistem, të jemi në një organizat, të jemi në ndonjë skuadër, por unë dua të jem në kishën e Krishtit, në të cilën e ndërton Krishti dhe e cila ndërtohet nga fryma e shenjtë. Dhe pra të du të lutemi sot, Zot, na ndihmo që të qëndrojmë ashtu si që ti na don. Në këtë logik, pra, në këtë mendje, të ngrihemi tani, dhe të lutemi tek Perëndia, të qëndrojmë në respekt për para pranisë e Perëndisë, për para prezencës e ti të shenjtë, të kërkojmë të falur nga Zoti, të na fale nga çdo mëkat, në mënyrë që të gjithë ne në këtë moment, të marrim trupin dhe gjakun e Krishtit për bekim dhe jo për mallkim.